Shtëpia ku lindja dhjetare e Evnir Rustemi do të shërbej si muze për jetën dhe veprimtarinë e kësaj figure emblematike, por edhe si muze i shtypit, politikës, lëvizjeve shoqërore dhe kohës kur ai jetoi. Objekti dykatësh i vendosur në lagjin e sipërme të Libohovës, që për dekadash u la në harres të plot, u inaugurua në përvjetorin e 100 të ndarjes nga jeta të Evnir Rustemit. Procesi i muzealizimit po ndiqet nga afër nga studiuesi Niko Kotherja, drejtuesi i Qendrës Kombëtare të Veprimtarive Tradicionale. Studiuesi se muzeu do të pasurohet edhe mëtej me dokumente që dëshmojnë kontributin e Evnir Rustemit në çështjen kombëtare. Atë sot inaugurojmë shtëpi muzeu të Evnir Rustemit, e cila ka patur një fazë të saj të rindërtimit, duke patur parasysh që shtëpia prej vitesh kishte qenë braktisur, kishte qenë rënuar me anë të një projekti të prefekturës Gjirokastrës, u arrit që të rikonstruktohet dhe të ringrihet përsëri më këmbë. Ky projekt për muzealizimin e kësaj godine do të vijojë edhe në tutje dhe do të përfundojë në shtator të vitit tjetër, kur do të festojmë 130 vjetorin e lindjes të Evnir Rustemit. Për të përkujtuar 100 vjetorin e vrasjes së Evnir Rustemit dhe për të ndjekur përurimin e muzeut, morën pjesë 10 anëtarë të shoqatës së Evnir Rustemit, të cilët vendosën kurora me lule pranë bustit të tij. Evnir Rustemi u vra në Tiranë nga kundërshtarët politik më 22 prill 1924. Ai njihet si drejtuesi dy organizatave demokratike, ADEU dhe Bashkimi, dhe si ekzekutori i Esat Pashtoptanit në Paris në vitin 1920, ekzekutim për të cilin drejtësia franceze i dha pafajësi.